zakonisht neve na thirrin që të mund viber, po që ato një javën e funit, ndodhë që edhe me numër të përjeme. Gjo që atin është e befasishme për neve. Nëjë se mos mira ka, unë u qova si vjetë dhe shkova se thirri nona, ju e dini që shenë nona tona që Joni jem, hajde mos e le pa orë se kina me martua shkollin e mi se atin që shto tash hajt, non tash se po vi. Unë i sa me gruve me qik, me shku për aeroport, sa jëm hinë aeroport për me shku për Kosovë, ju e dini që nga shqiptar të njurë një një tjetër në kry kër e shuaj. A dini pse, se na i da i vetë një bubë në bubë që e kina kry që to të shtypun për jetit. Dhe bubë në qyrë kej një kina që të për i një. Sa jëm hinë aeroport për më ndep njëri për bubë e dha, o, dha, a je shqiptar të ashtë bubë, dha, banë e në të lirë. Tha, apo ma mërë nëmë. Asha Allah e kam grunë, Allah e kam grunë, Allah e kam grunë. Ta shu, Allah e kam grunë, qiko e kam grunë, gruja shka ka të dhe, ta shje e kur jo. O nonën me tha me ma përqjet për Kosovë, se s'po e din ku e ka gjetin. A, ta sh nonën, po, kur po vjen da da gjevri. I shko njën, atina me kule, ati që pa e hasin i shamin, por. E vërra da da gjevri, dhe punisën da për me gjetë gjetin, për me shku për Kosovë. Shku me kalium kontrole pasaporta, shku me hypte e aja autobusi që të qanë të balona. Sojnë a hypte autobus kur ka bërtita dhe gjevri, o nalë autobusin e ty dëllë matra. Ta shko buta dhe gjevri, a nuk ka në shka u bo. O nalë autobusin të dëllë matra, nalë. Shvidot shka u bo. O ta e da ka mu me ka pagu t'jali biletën me balonje me autobus. E tash, o e tata gjevri, kjo autobusi ta qënë vejt vejt e balon, da tash edhe aty, a, okej, hypem, hypem në avion, e kësha pas ullësin dikun 14, 16, se e që aty dikun me gru, kur tata gjevri po e një apet në full, i shkush në karri pash balones. Po e një atë që ardeshën i theke e në shëllik në zibitë dhe si snik së të në plak, o, valoj, së të qëllove, e ta po unë e në zonë e para. Në shumë të të gjëvri, pari të gjëvri. O, të të gjëvri, të shumë, ta valoj, së qëllë, ta unë e këmë zonë të kakarike, ta unë e në zonë e ta në shpraske. I ta shë që ardeshë e sa shënë shëllik në zonë i kalbani kleden, të përja për të gjëvri, të shpa të vejshë. Po ta që, po Tash i thash që tu nga rritë porë, buka me porë, që ati o patohë. Ullë të da që vritë që tu, ju e dini që nashë shqiptarë, sot hypim balon për i turisht me shku dhe ati e kërejtë shka në ka po vaki ton jetë, në ka të shqiptarë. Qështë e kërë një mu, plavit, shpirë, me marruë, qështë e dërë shefi, krejt i kalzojna, ti qërë i usërë të morë, krejt i kalzojna. Që të da të gjëvri të bu mua vetë, ati e kohë se jështë i kohë të skërë. Që të da të gjëvri të bu mua vetë, ta të gjëvri alla i e kukje, valoj, ta kështë e tjalli. Ta shabua, ta sheku është djalli, pëse sërë në Kosovë me ty, se ku pushimet. Ja, ta djalli ka me shku në pëshim, ta pas ta marë në kësërë. Ta ka me shku në balërë, ka. Ta shku, në majërë, ka ta që shpojtoj që. Ta shku ty pëse s'mure me veti. Ta doshti djalli me morë, ta po ta, ta ajo, reja jam e jo. Sa ti është dili forë, të në më në në. E shkenë ta të këtim Kosovë. A ben, që tu një djalli, për para, ati kësi djalli që është i rritë në gjysë në Gjermania, për dhe në shumë tërë, i ta ka e lutë, ju a e lutë ty. I ta shpi ka shkare, ka shku kësu, ja, ju ka shku kësu. Ta shëtë se po shkon kësu, da, më një përpavë një më një mëtë. Ka të të duj me shku kësu, ta shabot me qenë kësu, kësu për po shkare, puta se po më gjuke i kejtë si budalë. Që tu ta të nxëvri, ma kishka o për tërë një ojë. Po më thot, ta djoll jam ku e kanë qenë jetë, ta që do të shko që shtu drejë, ta shë rëgjon që atë jenë fundë e ki. S'kom banu një 5 minuta kërë orë të dhe gjëri, u tha Allah të të marë. U djoll jam të morë, ja zëti, ta shë edhe të gjëri shka bo, u e të më dëke të jenë hinë vecet moshme. Ta shë që shmi dhe të gjëri, ta që shka u bo vaki. Ta më të jam hinë aty, ta si kom i kom dje shkule. I kam posë të dy burë, ata ishën konë me këmisha të borë, dhe ata me dëllumë, a i shtetë që ndëpullë. I shindë ata që vrinë nga bitë pilotë. I të shajtë ata që vrinë nga pas këtë i pëstru, ta sërë të shqyë që si hujtë në rëshnje.
dy ore që këtë muhabet, mas një dy ore që këtë muhabet, vjen momenti me zbrit Kosovë. Ju e dini atë momenti sa zbret avioni në Kosovë, ne jene i vetë mi popull në burë, si duar të rëkosin pilotin. Bile qatë shumë i duar të rëkosin pilotin, sa adhe ju sonë dhe musin kene duar të rëkin qatë. Ja, ja, dhe ma shumë i duar të rëkin. Halleluja, Gjerman e Tirollat kod, ha! Ju e dini sos, bret avioni, na quemi kush po deli pari. Kush po e kop kuferin me shtrujt për pora. Kush me fut tukën. Se na shqiptar, ne jina populli padurushën. Ne e presim pasunën desa hat muzik, nuk e presim des nuk tukën. Gjysa njeve shqiptarit i kina qjel zënd për blume prej pasunit. Se nuk e presim, më po, se në të pritë e shqiptarëna! Sajo më kena zbritë në Kosovë, ju e dini qështë sa vanën prej minë henit me shku në Kosovë, vanën me dollë prej kontrolit pasaporta. Prej nëmë ditë njeve kërveqarëve, ne i qesin dhe pak polisë shtë leonë. Dhe asit kamaralit. Se të më një afrojsh aty të zhaltiri kur t'i qirë dhëmët. I dolin dhëmët gjysat zi gjysat por për qajtë rusa. E dhe t'i vjen një far dosë ti inërgjit lautina që shtu ka forë. Edhe kur t'a mirë pasushin a shi po që shta këshyrë. E mur pasushin të eme. Qere qere. Prej kohë e dhërje, prej Gjermanis, po. Përsh me tonë drejten kesh din një pjanë që tu e apaj kruke. Po prej Gjermanis e po dollë, prej kohë e ta me o. Ta këshyrë pasushën, thu ti, va nënë me ta e apat vune në Kosovë, a djeto Kosovës, Republikës ka Kosova, va nënë me ta e apë si me kumë të ta e apë këta në landra të samë të më vepristin për të nëjërë. Që shumë va nënë, nëjse mo, dole aty, i vetë misen njëve në Kosovë që në ofrohet papare, Gjën ato dyrë që nga qele të aeroporti. Sen tjetër mos të provat pa forë. Sonja ndonë jashtë ka me bohë. Katër vozni dhe mi ishin dojnë me bri, me katër gratë të tyhle, me katër fmi që i kaj, edhe kishin morë dhe katër bajanok, që o ka nga vjevdovi. Sonja mi dojnë ishin rështu si kur në po me anin, duka gjithë të në rështuën 40 veta. Njëm hitë pari të e vërta qëshia e një, më dyti qëshia e një, më drejtit, më. Ja njëse dhe njërë, të në shku që këna e në. Shkova të i gjarë qëshia e më, ku shkova të i shtohet të asho vloh, ty s'pat një. Ue vloh, dhe unë jem taksist, dhe të vetë që më dhe i kërë. I shpia dhe taksisti me familje. Kini po që tupin kofera, në thilë që din ku i ki kofera, të njonin kofera një, atje dhe kvej, kër nota jeme, kini kohë qike të teme, që shtu ja përgjët, a nja nja e në Gjermani përgjët. Nese u gjytën të qysh në kërru njësër, a ki po sot shkesh në këso, e ju ka lejza jo drita bëjlirit e kërët. Edhe një jovë ditë e ka nënë që është të disot vishti që më shumë allohë e s'kom benzena. Shkën të shpia njerëzi që ki qef mi po mas shumë ditë, bobën e nënën kërë si morin me vetë. Po shasë. Edhe kur i vetë që se morin nënë e bërë, allohë i pojë më në kërë. Veqë e vrajnë. Sojëm hi aty u shmolla me ta në shpitë, unë që në salon, aty ku saloni që do, ty i këshyrë ata, unë i këshyrësha ata, ata kur njësë më këshyrëshin. Unë këshyrëja ata të familjes, ata kur njësë më këshyrëin mu. Kërët sëtë të kofeja. A, manë më rëzot. Më do këtë doshu i dhe mi kur veqorë, më do këtë që përja unë një zamërën të ju bo. Bumbum, bumbum. Majnë dame në terë. Bum bum, bum bum. Jetë s'kam di grosi gjekpon. Bum bum, bum bum. Nëjse mot njësë këtë këshim qatë dosë me një dionitoshë, shkuva me flejt të akë që qërë për përshoj, ullët s'kam di gjo, so kom flejt mirë, tre e gjysi notës vesh kur ka bo dera. Tak, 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 tak. Ta shku shëf, ta gjylla jam për nota, po që është? Ta shku me shku mëre,
Apo që është ta me laqut e prizere, e mi regullu s'ka. Për 4 javë, ditë sot rishë Kosovë, ka me t'bo alarmi 4 savoj, që me kohë të shku për bau shtetë në gjurë. I jem quj nisha do farë modele shfrizure, o t'u i quj ato të frizere honja, i nisha do farë modele shekur një bakë si kisha me. Thaj kënë njëra kënok, baloj, unë pëj bëj fljotë si qështu edhe një kacarën qështu. Kënon të tjetër ta, unë pëj bëj fljotë si qështu edhe isha tjerë qështu. Kërë jëmë shku të prezeronë e s'ka me bo. S'ke i shumë të bërë shtelë që të një një kohë. I të gjallë ju me grafë. Mi qëti se e din puna pare, a vërë si pasurë. Në herë, ti su që pre vlau, ja, kësh një ti për kina qëtë në natyua. Nëjse mo u kry në grotë, kur duhle në grotë, heshin si kur qura, kur duhle për të përgjë. Që shtë të ngrita, mos një një shqyjo. Ja mon asoj kënot e soj gjyli, heeeeee! Së të shumë të prejtë të pjohë. Jene i gëna një shkum në mokë ajo dosmja, në sabadrit, që e dini që gjem dosma, shkum të ajo. Dosma e djali dojës, soje na hi atë i mrena e kini ni 3 jov dit pushimit e nini për dit atë kongen që një shoqe, shka ka rritër nora e ka filin edhe kur nusja është të keqë a petja në që ka e di nëse nusja shëmëtire edhe kishe për 4 kolona shport mërë për gazë Soja ka njësa jo, adina jo muzika letë që shkohë për dosmja, këngëtori aty bëj që pa kishë mësu krejt lebe slavin. Unë e pa përshëndit, përgjohë, se përshëndit a muzikin asë përgjohë, vishë kur përbënë e mikrofon. Misafir, derum. Djali Hagjes nga Gjermania, kreshniki, u përshëndit dosma të më qyru. Përshëndit, qitë pralishmi, qitë i trumë të rrën, jetë trumë të bashkëtori, E përshëndit muziken me kongën e motra me Mustafa. Falim deri diaspor që na jep një paret ndor. Këtër nga rriti veresia, ka njerë pon krisaltia. E, ja ka një skrit dos, ma me mqyrë sa po qesë bakshe. Nda më besonim dashjojë në bonë Kosovë e kësperë, ta të bakëshin. Me po me aqit 20 muzike, me po me të po ata të tëjnë, raj një gonë firma po përna. Me po me aqit 50 tëjnë, pa u shtirë. A me po me të shusë zhut i me aqit muzikës 200-300 euro. Veç kur t'i shesh një 3-4 koshëretë rëtë, Nga të rrisë që shto ofër, edhe të dojtë, o, luja kush, luja paske që jelë kartë e bau të ome na. Nëjse, mo, dhe në momenti me shku me e morë nusën, apo dhe në pashkatë se për rritë të ja, ti dush me dojnë me ta, se duhet me edhone dhe nej pare të misë ati. Kur dulem si këshim pos lërgë, nusën me morë, veqë e kalu më rrugën a nejtë në restoranë. Mire ku shku me gjithë dhe më dhonë në tërë në tërë, qka po banë në edhe që s'ke me nusën. E murën nusën, kur shku më aty, a ne ka ona ju në kanë adet me qitë falë kështu. E kena një farajmonin në martume në Lashka Dranjot. Êshtë ajo qika hoqës që e martoj ke vlau në vetë. Kur e dole ajo ljurë, zami qitë fajt. Po të bashkë është do. Dule e monit të qitë fajt. E të zemi që është do. Vjera! Kombinizan edhe i elek nëzës! Vjeri! 1.000 euro të sot, nuzet! Karo është. I kështë do 2-500 me të me këna kem një mishe. Unë tha, që i të i Gjermani, vrek edhe i elek Viktoria Sekret! Për tit ka e lurë, za u thymë të dosë me ajon, ju e diri kur e mori nuzet që është përtasin gratë. A kene me më dalë i të të kënë të prate. Vjera aty momenti kur na e morim nusën kejt qartë e veqë aty. A kini po që shjetë të pësuj që është të në vëllë, jashe aty këshisë që e kitë kohën, ju pohet horta Kosovës që është të njërës. Ja njës njërës aty nga vjetë po që shje e mirë që aty që ka po bërë. A momenti kur na fusin mas shumë të neve përbeqore, është kur shtrëve të sofra.
Aty të falë, zotë ishte. Ma mirë leja ku letë në grus, sepse të nesrit timi rozitit në grus. Po pasit në njëna grusëm. Kuqër të aty të konktari a nisa i të shknu në koni që të lija të mërë menja me atë një ashore në luftë. Po pasit të kënë në kështë fëqim. Nga jena gjakë në zetë. Në fillë qesëm, i gjuj ka i gjoni mi se jam i zvitrë të fronga, unë e gjuj e vërë, gjuj e fronga, gjuj e vërë. Ne dhe pa dihoman, a di që tojmë Kosovë ka korupcija. E kini ka bërë, jas ka korupcija, në gjuj në vetë për që jemë bakshet. Po, ne dhe zdojt me në alonë e amin kërbeqon, ne dhe zdojt me në gjitë e amin bakshet gjini. Po, më loj, se është interesant, a kini po jomen e porë kër shkujnë amë përshim në kërbeqon. Nga se të piret bulla, korona. Jove në dit, hajmi kena, birat tes. Jove në tret, kër në marrojnë lek, kusat mire keni hojt në Kosova. Ujë zotit. E që që zotit u kry që kjo dosem, tash përshkojnë përshem, atin përshkojnë me përshu, nullo. A kini po? Shumë është interesant. Ti pa ju kalzu vlozje ose pa ju thonë, heç kena më shku më përshem bashkë, ata krejt diqysh bojnë plane me ty me shku. I shku vlove dha, përshkujnë, ata shku më reta, përshkujnë a më reta në përshem, ta në dy të në prit. Sa do është a me shku me vlove, për e shem bërë të iqin, për rrasi, tjera laj kur dha së pëkën hoshna me të mi, gjithë me tuta, një modë në Austri, një modë në Zizë. Një e dini fitoj gruja. Si përfundim, vendosa me shku në pushim me Bajanov në Shqipni, se unë këm qëllu edhe pak patriot. Po shkuj në Shqipni. Ja mura vlovit i golf dyrë. Se e kini po ata golf dyrë atë i kemë për gjithë shka. Gabim njëve në kanë qita të orde në Kosovës me gjashtë tyrua. Për me në gjuhë kejtë buta i shdojt i golf dyrë që dhe gjashtë e bopa. Sa u njësëm me shku në Shqipri, u njësëm e kalum e prezenin, hinëm mërin, e kalum kukësin. A kini po kërshkan të tunelë, pra së tunelë e Shqipni. Oshtë i vetë një tunelë në botë që shkru në mirë se vinit tunelë. Hajde mirë se duoli prej tunelë, ta ti në mërë, po mirë se vinit tunelë. Sa jëmë dollë prej tunelës, kom di qovit kërë pëtet polici për poa. Hap kraut, hap kraut, hap kraut. Unë, unë e qova një në kratë. Por e ta hap kraut, po të vërë shkërta të Kosovë, qa vërë në la? Po që që allo po e hobi kërën? Por e ta hap kraut, po të vërë. O, allo, ta kësh një hop që atëm të skëm të skëm të skëm. Por e ta për tëmë të parkore, la, qa këta që vërë. Ta shënë, shka i ka dojnë? Ke qenë ta shumë shpeta, ke kaluar nomrat e qarkullimit rrugor, ke shkeluar regullin 6-4 fraksion 2, a thu ti që e vrova e dirome. Ka të pagur gjë 500 mileta, që shlo 500 mileta. E di që ke vla Kosovarda, 1.50 euro ta edhe jetës. Ja e pa 20 euro, unë nisa i tipo atë vjesht, që shqem kështu më kujtu ajo konga që na e knujim shumë shpesh. Ja nisa të e knujim kërë. Gjama do një via via, ma qift në onën, mu shift një një. Jasëm, njëti që të sërgur, falni. Kajëm shku në dërsh në përsel dhe shkujmë të rrët të kuqën. Kërër, njoni allo me 20 qilë sa ndërsh si gardjeni burgu. Por e ba, dësop, do dhëm, të shpo allo e du. Por e ta, ke apartamentin këtu lartë fare, ta, e kesa me lavastovili, kondicioner, lavatrigjer, me papafingru. Po, po, të shkëm galipi me shku në pëf, dhëmë. Por e ba, ta, e ke këtu, ta, pëtër, ta, tu, poshtë, ta, ke restoranta me fruta, dimari, kakalici, midje, pa, o, o, të në gojtë, ta, se jëmë me gru, o, puto. Ne se e gjithë, ta, një dhëmë që aty më një zëtërë, ura, aty më dikë të porë me dojnë, plash, ta, shkotë, sajdanë. Që gjërë ullëm, dullë a burë, u shtrejnë aty, që të si, i nëmaj porë sysë asire, i bani bleva në pazorë një pej, 20 euro, i qita në sy që su. Ata në vidi, pa ta si ma qanina, edhe ta mund po përshë që to, gruja që to, unë që to qika që to ljurë kemë zonë, i qita sysë atë, o, këtë se da gullëm. Ajde, rush. Ndike që tu,
Ndike shefi pa ushtjellë si apo shabek vetë. Në beke që tu shka ka me marrë nesht nuk nuk se mola të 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 ndishin menime që shtu rëk tash po pushoj. Sa këm dos një shef, si s'kam dirë që ja. Vaj pjaxi letra bijozi, kur e s'po të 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 Vaj pjaxi letra bijozi, kur e s'po të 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 Vakoj i kodesh pore, ik, ik, kanelo! Ik, ik! Jas mi si nrua tu kaj sakru! Ik mi kaj në ullop mën! Sama i kom qitë ciza da vetë më shumë për orë tjetëri! Bulli, bulli! Bulli, bulli! Vërtit të bulli, bulli! Ka me me një ordi sa politikin, me pos në vërsin e gjithnijës, në unë një akojta. Pas pohim, pohim djeti, tak po qëtësona. Pa një zonë zeva, po qështu i një nga qakën zeva. Him në djeti, tak po qëtësona, po në taj. Kërë jam një s'kam në po. Lula, lula. O, ja, ja. Lula, lula. Da ka që vrija e kërë. O, sa ka të që vrija, ti vija dhe vojshin për një ujë, po të shërë. Ju kishin fri për, sa më shtë rrë, ti vija. Që të më ngacojnë, kërë për në zemë, të që më Vaj, da të gjëvrija puna s'puniku, që është kom ka shtërnuar. Mesi Anisa ty në tu, rata shpunë të taj, ta shkua si Anisa ty në tu, bashk me mu në taj, ke i muti masë që nga që. Vaj, kërë e kom po të unë atë këllët, pa shërë atë shkësë e që e ka po njëri. Vaj, Teva sa u pëteva në brez gruja, jam kish venu mu me mon gjyret për një dit. Et ma kish dit dili, ma kish po ushet, kush. Sa dal shka kish po kucho kuku marova, o shac marova. Mutra vek për dres po tët, është i mirë takusi. Ku je unë t'i për dit në përta, hajë kush ka kas, kush ka kas. Ja njëse në vata buli buli që për dishim, buli buli kas, buli buli kas. E ma prënë do të kose qeta t'i kur kruja ja me shtrave që do atë je kof, ku kulon. E fërkoj shakru që shto e kish dit, dili ku që kisho. Unë të e fërku me kasë që shtu ka një herë ma që i ke mollin. Si punë me kasë me hundë. Ka një herë të e fërku, të e fërku më të ke si pëk pëgo që kërja që të nëmëna të marë të si sirë. Një e se mollë shku të që shtë shpia ju kështë të aty në badanok vetëmi, hajde të bojna ka një tatuash. Që të mëre për tatuon, ti bojnë fasi tatuash, a ditë ta që Heken tha për dy javë. Po shani hajt po vi, thashe po e bëj, thashe jam një në gru, thashe dhe qikës. Ja, ja, ta kena vendu s'krejt bashk, tha mi bo e unë atë krejt bashk, anon me edhe grove të unë a vetë. Thashe i trenu, thashe. Hajt përse dy javë, Heken, nese ma moshe në menën dhe gjysh, hinëm resh në aty të prit, hajt si bëj këtë tatuazhat, si për dy javë, ty prit aty rani, shkon një gotë, ka e në në që ty një unë ishkon karin, kur kur si shkon taj. Shkova të aj me ma bon tatuajin, për drejt që shkon nga si shne si bon tatuajsh, a që s'pjekën kërë. Ndash beso bas, ndash mu s'beso që putë kaldoj, që pujtë ka me emnat e bazen në në bërë. Aloj marro bazen në bërë. Ha! Një filmon t'i t'kurt bazen në bërë. Bravo! Bravo! Allah e maro. U kryi pushim, i thash po ktheja me në Kosovë. I thash gru se a ke rruj qatë një shimë, që shkëpon të. A bu. Kërë ktheja në Kosovë, së duhet me prit për të shirë që. Edha ki po kërë vjen kura për më kësoj kënejna, kejtve vlozim ju doni në farë punsh. I thonë lojt e, o qëndre, ma po më qëndre e rrë. Valoj, kam e doni me një onë në diska së jam, sa. I të tjetërit, o, loa, më qënë më në raport, e, balonin, më të zi,
O, valoj, thuj me ati tjetër se ka me dollë din pje, diska i paza o, diska të vërvan. Kërtë është një pjenë në përqit. A mo na, a petë i qysh nga gurbe qartë, për një me, ata në Kosovë, a diska në vjeni noti. Në vjeni noti se ti qysh nga qyre, a di tojnë hajtë se këta bëdohë, të atë njëmë. A di për gjithë shka hajtë, shoja o tine se s'ka derta, mo. E boj. Po e boj. A ma doshët e një gurbe qartë na, për një me nuk kina bëdohë. Në kina një arsye shumë të madhe që shkuina në Kosovë, që ata për fatë keqë akoma sot e kësaj dite nuk e kanë marrë vesh. Në kina një arsye shumë të madhe që shkuina në Kosovë, sepse shpesh herë na merr malli për me shku te nona tona dhe na shkojnë, sepse është ai momenti kur na ja shohin nonën se i merr një tonë në lumë. Na shkojnë në Kosovë sepse na merr malli, sepse shpesh herë shkuim edhe me i buqet lule edhe qujmë te vorri njerëzve që jashtë nuk i shohin. Nga shkojnë në Kosovë sepse për te jasoj bujtis, për te jasoj sakrificis, për te jasoj qka na vujmë edhe shpenzojmë. Nga shkojnë ma tje sepse nga mërë molli që ku shkojnë nga herë him nga qarranitin e nanës edhe e shojnë bosh, ose e vnurëmi nga sofrën edhe e shojnë bosh. Nga shkojnë ma tje sepse për te i gjithë shkafit, nga kena jashtyje shumë shpirtrore edhe shumë të modhe që shkojnë atë. Nga nuk jena vëtojnë bashkët e një për kështë. Njërët e njërët, jena qështë mirë, jena qështë doshën, dhe s'kina me hipë dorë asë njëherë për atë vetë, sepse ari venë është të dheu, është familja, edhe është dëshuria jonë e vetë me që nga përdojnë. E ju, kur njëri nuk jeni budonë, kur njëri nuk jeni njërë që s'kini vlerë, ju jeni asë njërë, vini ashtë njerës në zemër të madhe, sa edhe mu, sa edhe si aftur, po edhe qëto artist, keni dashurin në zemër dhe jule, dhe mu shikoni zëtit, në mbështetni, dhe me duar përkitni, në zë paske. Bravo! Pandjes! Rosh! Rosh! E kreshnik! A për nështime kishe pak se nështine me kojtër? Pa e dhemi shumë, ma e dhurën, Në të disim jetë të uzimë. Në të disim jetë të uzimë. Bravo! Në të disim jetë të uzimë. Në të disim jetë të uzimë.